Atëherë aktor të dashur, aktor të dashur, merrni karige të gjithë, merrni karige të gjitha kariget dhe vendosuni si në një auditorium. Ja, auditorium karigen time. Jo, jo, të gjitha me nga ana e Julit, të gjithë me pamje nga dera, Albano, të gjithë nga ana e Julit me pamje nga dera. Sikur të ishit një klasë. Okej. Visian ku je? Kanë gjetur rrugës. Okej. Ikna thirrë çik Visian. Merr një karige edhe ti Visian. Ça? Ka, ju lutëm, zoti Laçan, një karike. Kushe visjari? Po, po, që ja, ullu, ullu, ullu. Po sprek për dërë, fjerë. Si e? Këtu dalës, bëllës, këtu. Këtu, para meja. Mirë, a? Të lash karike, më bosë. Rafë gjika, do t'ja për dashdore. Atere, avuaj. Dhe pishë lënë pjeshke. Atere, më të gjoni pak me vëmëndjo. Sot ju kam bledhur nga gjithë Shqipëria, kam bledhur djem dhe vajza të rinë, të cilët kanë munges motivimi në jetë, më kuptoni? Qartë. Qartë. Dhe duke pasur munges motivimi, e pasere kanë nevoj për një model frymëzues. Një model... Albano. Faj. Kanë nevoj për një model frymëzues. Frymëzimi. Frymëzimi. Dhe një model frymëzues që t'i zgjojë ata. Albano, pse po bën si idiot? Hajdu luke babi, hajdu luke babi. Isha ullur mbi një rëshqitëse, nuk e di. Atere, mësion e më mëndë. Êshtë i pa frymëzuar. Atere, ju e dini që mungesa e frymëzimit jetë munges suksesi. Po për të pasur sukses, në jetë duhet punë, duhet talent, duhet përkushtim. E drejtë. Po të gjithë ju keni arruar diçka shumë të rëndësishme. Mm-hmm. Që për gjitha këto, duhet energji, dinamik, forcë. Dhe sot keni rastin të inspiroheni nga një zonjë. Nga një krua me sukses, e cila ka personalitet unik. Zonja dhe zotrin, vjen Grida Duma! Përshëndetje, përshëndetje gjitha. Përshëndetje, zonja Grida, si jeni? Përshëndetje, si jeni? Atere, atere, Grida. Këta janë të rinj që i kam bledhur për ty sot. Mashallah, dukesh mirë dhe gafër. Bukur shumë. Ti dukesh më mirë. Përshëndetje. Si jeni? Si jeni? Mirë. Nga fushkruja. Përshëndetje. Albano apo jo? Çfarë bëni? Si ka luajtur? Mirë, mirë. Tam nga Vlora. Mirë. Ma shoqita nga Vlora. Kur do vi nga Vlora? Taku nga Vlorë. Atëherë, më dëgjoni me vëmendje. Më dëgjoni pak Taku and Friends, më dëgjoni me vëmendje. Zonja Duma ka ardhur sot dhe do mbaj, le të themi, do ju thot disa këshilla që t'ju nxjerrin më të mirën e vetes, okay? Mi mbrëma. Mi mbrëma. Jeni mirë? Jemi gati për një seancë motivuese, frymëzuese. Jemi gati. Por gati gjithë. Shikoni. Sot njeriu i sotëm i njohur si Homo sapiens, si duhet që të ndërveprojë në një kusht të kondicionuar të bashkëekzistencës me impulse frenetike. Më le. As i fjalë s'mora veshur. Provojmë në i fjallë ma Shqipër, pëse leshë së të bërë me titra. A, super, koka plakë, së bërë avezi. Vedëm sot kuptova në fillim. Mua më dukë si i lekcion frëngjishte. Mirë, mirë, bërë e shakarë. O, sa mërë! Sa kita të më sërë mërë! Se mërë, e t'ikade, t'ikade, përë! Ale! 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 Shakarë, dhe! Atere, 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 ej, qëtësi, qëtësi, do bëjmë, qëtësi, publiku, qëtësi, publiku, qëtësi, do bëjmë një lojë psikologjike. Quna dhe goca, do bëjmë një lojë psikologjike. Se cili nga ju, do i thot Gridës, problemet që ka dhe Grida do i bëj një analizë, okej? Okay? Filloj me YouTube-in. U kam sidë! Sa shtë bëjaj shakane që bëri zonja Grida, shakane.
Jo, un mendoj që ta fillojmë pak më me qetësi. Qetësoni pak. Dëgjoni 2 minuta. Pastaj kudo që e gjeni veten, filloni flisni. Ha? Okay. Cupi e ka rrallë. Mirë. Cupi. Kështu të thrasin apo jo? Po. Po pse thrasin kështu? Po, është emri i artit, emri. Emri i artit, mirë. Çfarë probleme keni jetë? Un kam probleme. Çfarë të duhet frymëzim, motivim për t'i superuar? Okej, problemi im është problemi i dhunës në çift. Flasim burgrua, flasim partnerësh. Nuk e besoj dot. Duke të parë kështu është e pamundur. Po, ka probleme domun. Apo e beson? Jo, nuk e besoj dot, është e pamundur. Është e pamundur. Un kur e shikoj dhe kur të shikoj, nuk e besoj dot që ti e pranon dhunës. Ti intimidohesh ti që ai tjetri duket sikur është i fortë? S'ma merr mendja. Oh, shiko. Nuk është se ai bën si është problemi që edhe un kam momente që dhe un nuk di se si të sillem, se si ta toleroj. Po pse heziton? Nuk duhet ta tolerosh, ty s'të takon absolutisht dhe pik kaq. Shiko, se më duket se nuk po kuptohemi dhe s'po merremi vesh. Problemi është nuk më rre ai. Rra unë atë. Si vitve është shmëndur. Ta shi, sa ko, a i së më kuptonë, më s'kam qëfar të bëjt, cila është zidja, atër fu dhe bjerë, më gjithë drek dark, atër? Po bëjt përshim lej fakt, që të cësh. Pas ditën, zakonit. Se bjerë drek dark, si, me të fri bjerë. Ma dizi se qëfar ka bëraj legen, a i ka kërkuar urdhër mbrojtjeje. E qartë, jo a i legen, pa i qeka të bëvat farë. Urdhër mbrojtjeje. Nuk e di se çfarë burri është ai, domethënë. Edhe di pse ka ndodhur gjitha kjo, se më kërkonte llogari. Ku je? Pse vjen orën 3 të mëngjesit? Pse pi alkol? Pse pi duham? Pse lun kumar? Po. Ç'a zoti madh, jemi njerëz të lirë, më çam un, fëmia mund, shkoj në shtëpi që në orën 8 të darkës, ai të shkojë në 8 të darkës, un të shkoj kur dua un, edhe pik. Pse kam të drejtat e mia. S'ke faj, ka rregulla, po s'u mbyll seanca e pokerit, sikur do të shtëpi. Ora, se do ta loja kur e pyet. Atëherë si ta sillim këtë çështje se jam shumë e shqetësuar. Do presim pak. Po. Dhe duhet reflektosh pak se shikoj që nuk je mirë. Unë jam mirë. Jo, kalojmë tek djaloshi i dytë, Albano, të lutem, tregoj gritës dëshirën tënde në jetë. Atëherë. Zonja Grida. Çfarë dëshiron? Çfarë mendon që të më thotë? Unë dëshiroj shumë gjëra. Dëshiroj Elionën, dëshiroj 100 milion dollarë. Për temën, me të cilën po qatë pengon të realizosh? Jo, këto më pengon, qatë pengon të kem 100 milion dolar? Po. Fakti që si kam. Kush është dëshira me madhe që kesi? Dëshira ime me madhe që kam, është sincerisht, zonja Grida, është që të dalë kundër dhunës si? Dhe femrave. Të dalë kundër dhunës dhe femrave. Sincerisht, ti e meriton një duart rokitje, bo? Që është gjia... Mendoj që është gjëja më e padrejtë në botë, që me që Zoti u ka dhënë ose universi, për ata që nuk besojnë, me që na ka kemi muskujt dhe femrat janë më dobta fizikisht, ne ti rrahim, ti shfrytëzojmë sipas çe fiton. Është gjëja më e padrejtë, pa barazi rrogave është gjëja më e padrejtë. Ja krejtësisht padrejta dhe unë dua të dal në krah të femrave sigurisht, pa bërsi. Mirë, si do i bësh ti? Pa humor, pa asgjë. Sigurisht dua të bëj femrat. Dhe që të arrij këtë qëllim, dua të bëjmë nën që të hyjë në kurën e femrave. Edhe le të vi burri, pastaj të mraj mua, të më thotë pse s'ke ndruar fëmijën. E kupton? Thjesht dua të më ndihmoni të bëjmë nën, kaq dua nga ju. Po pa të mundësit. E bëj nën për 2 minuta. Shiko. Për 2 minuta në direkt. Unë e kuptoj që ka një klasë unike këtu. Sa po do të nga Laci na Vlora pas. Po kur do ka Vlora, ti s'pari është e Tiranë bro. Po ti kur bëre nga Laci se nga puka që pas. Ti je tua një fëmijë në barkun tim kaq. Kaq. Të duket dëshirë natyrale domethënë. Po natyral, ose kështu me artificial, kujtim. Është rrugë mundimshme. Megjithatë po ju dëgjoj të gjithë dhe njëherë dhe pastaj. Vetëm kam një problem, nuk di si ta lind. Nuk di si ta nxjerr domethënë. E kuptoj. Eki. Ah, më falë, urdhëro, il mio.
e ndron identitetin shpesh? E thua, thua emra të ndryshëm? Po, qdo shfaqe e ndron? E ndron qdo shfaqe. Ilmi e për, në përgjësi e ilmi. Ok. Do flasësh ke, ke ti në i përnet? Jo, më vonë, më vonë. Sigur? Le të kalojmë tek Andrea. Po. Cili është shqecimi jonë? Me të thënë drejtën, mua nuk më mundon gjë, mua më mungon, më mungon fakti nga që nuk jam i bukur. Të mungon vetë besimi, do me thënë. Jo, jo, me të thënë drejtën, mua më mungon një e dashur, kështu se s'më pranon njeri, jo, në i vetë besimi e vetë besimi. E, kuptoj, po, kush do të pranoj, duke u ankuar? E, po, tani pas u ankuam, shtë bëj. Mendojnë që rritot, dikush me ty duke u ankuar, ti kështu si kalamaj, pa rritur? Po unë kësha një 15 minuta i s'pon kosha, ta njësa shte një lasë. E kuptaj, e kuptaj. Kush është dëshuria jo dhe parë, si t'kujtojt? Dëshuria i me parë se më vjen turp nga njerësit e ka emrin Dorina. Lutem se jam në siklet. Le, a ta vraste se këna pas jetët dashdore? Po unë t'sola kariken. Falë. Sa? Ti e ke rovë. Si e një rovë? Unë jam fratë si Galasi. Kam ardhë për këte ekspeditë rovë. Për këte eskursion. Sa katësh? Ke nevojë për modele frymëzimi? Por, unë jam më i dobti në sektorin e bosave. Ja, kam më pak prona, më pak vrasje, CV, më pak lek, më pak race rovera. Vetëm një race rover full option dobet kam. Kjo bë, s'ka motivim për bërë shumë. S'ke motivim për të bërë më shumë vrasje. Po, ke motivim për të ardhme në burg? Qarë burgu, për? Po, jo, për do futë e parlamentër. Bosi Galasi, burg, do futë e parlament, ma di do thëmë, e mi grita du me se përës jemoriste. E soso, jepi një ujë pagas kësajt për dësë. Që? Ull. Po, do vje, po. Ull, se duhet bësh burgu njërë për shku në parlament. Egi, do flasë, shegi. Ilmi, më faj. A, urdro. Do flasësh? Jo, jo, nuk është. Jo, jo, jo. Nësë nga cëmë këtë është, se. Disë jam. Eliona, po ti kjeti shka për të thënë? Qomi, Eliona, qomi. Në fakt, zonja Duma, nuk kam nevoj për këshillat e tua fare. Ashtu. Unë jam e bukur, dhe në vënd që t'ishte bekim për mua kjo gjëja, në fakt, të them të drejtën, më shkëthyre në malkim. So, më nga të smojnë kudo që shkoj, kudo që shkoj, dhe më shbërë si makë tani, nuk këthejmë do të këtej, nuk shkëtetën për restorante, nuk dalë do të askundë, do më nga të smojnë, do thonjë do një fjalë, do thonë shiko si ecën, shiko si hanë, shiko si vishet, shiko qa bënë, shiko qa bënë, të merë. Të merë, dhe më thonë, nuk di qa të bëjnë, nuk e di. Më në kë shkrujt vetë Instagram të bëjnë. Falë. Eliona, ti ndjesh keqë se je bugur? Po, duke... Ndjesh... Që ditë që me thënë, po, po. Nga një bekim e ndjerën si një malkim. Jo, absolutisht jo. Gjdo bekim është bekim dhe larkë qofta këthejmë malkim. E vërtet. Por... E vërtet është. Për te isha kasë. Themi dy gjërat vogla serioze, me gjithë se nuk është egzaksisht formate. Ju e mbani do të seriositetin për pak, apo jo? Si jo, jo. E mbani, mirë. Bajme, bajme. Oke, mirë. Është e vërtet që në ndodhë shpesh që vetit e mira të mos të din të na i trajtojnë si të mira. Keqë silet, dikush tjetër ju drejtojt keqë e tjere tjere. Por në këtë bot, një gjë është e sigurt. Duhet të ndajmë qëfar në atakon ne nga fajsia dhe qari takon tjetrit. Pa dyshim nëse Zotit ka bërt bukur, është bekim dhe duhet a shiosh si bekim. Dhe pa dyshim, në raset të tjerët nuk din të ta trajtojnë këtë mirë, ti duhet a lësh atë tek të tjerët. Njëra problemet më të mdhaja që kemi sot njetë është që e fajsojmë veten edhe parsye. Duket sikur kërkojmë konfirmimin e gjithve. Themi nëse s'na kuptojnë, nëse nuk në thonë po për çdo gjë, atëherë me siguri nuk e kemi në rregull dhe e kemi gabim.
Por çdo individ e di vet që cilat janë vlerat e veta, cilat janë avantazhet e veta, cilat janë bukuritë e veta, cilat janë sfidat e veta që do të bëhet dhe nën, ëh? Por një gjë është e sigurt, Eliona. Në çdo moment që do të ndjehesh nga rrethana, që do ndjehesh nga rrethana, nga njerëzit që nuk dinë të të vlerësojnë për gjërat e mira që ke, largoj. Nuk kemi kohë të humbim me njerëz që kanë shumë ti. Nuk kemi kohë fare. Atëherë kalojmë tek personazhi tjetër, Julian Deda fol, radha jote. Tashi ti grida, më vjen keq, po në këtë vend nuk jetohet më. Jam smur, ilaçe nuk pim dot. Çka ka për qeshme, jam smur. Jo, me gjithë të sëmurin të sëmurin, kuptojni, prandaj. Edhe jam i smur dhe nuk pi dot ilaçe. E kuptoj, kuptoj, nuk e faj, janë ilaçet e shtrenjta. Jo, më thjesht jam e stomak, nuk mi përballon dot stomakun. Po ne po ti shëro stomakun. Urdo? Shëro stomakun. E po nuk shëro stomakun se është ka buba mren, ka dreqën. Po do ikë, do marrësh. Do largohesh, do ikë po. Do largohesh nga vendi? Jo, më do ikë, po do ikë nga shtëpia, do ikë të dahet, na lidhem. Do ikë. Kjo është zgjidhje. Po. Kjo është zgjidhje. Po aty ku jam unë kaplur, po. Çfarë ka? Kaplur aty ku jam unë, të shkoj të dahet jashtë. Sa lidhemi si bjeshke, ke pa. E kuptoj, kuptoj. Do me thonë... Egi, po ti pse s'flet njerë? Kjo është Ilmiu. Ilmi. Urdro. Ti pse nuk flet tot? Ma trego problemin. Ka shkisha, unë falemderit. E kuptoj, ti e kupton se ku e ke problemin? E kuptoj. Ti për një problem të vogël lë një gjithë madhe. Ka, po, ka problemet maja, po do t'i zgjidhim. Do t'i zgjidhim shumë shpejt. Ti për plurin shkon të daja. Po të daja në alidem. E kuptoj. Po. E kuptoj. Se daja largon plurin. Jo, po se pa ne daja në shtëpi ku do vesh, mos vetën sa tëme. Na falë. Do shkoj në Sarand. Atje kam një shoqe në Sarand. O Ilmi. Urtëro. Pyt. Çfarë ke? Çfarë kam unë? Pse rri i trishtuar? Pse rri i mërzitur? Pse s'frymëzohesh? Çfarë s'të motivon? Se jam unë, nuk jam unë i frymëzuar? Fare. Po gabohesh. Pse? E ke shumë gabim. Ashtu ë? Unë kam modelin tim. Kush është? Kush është ky? Po. Modeli i frymëzimit. Ky është modeli që unë e kam ndjekur. E kam studiuar dhe e kam dashuruar. Bosha! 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 Flamurit të përbërë. Zonja dhe zotri, grita tua në tupje! Një doan të rëkide të sport, për një femër të sport, të partijës demokratike. Albano, shko me vrap të korgano. Po mos e daloni duar të rëkide, mos e daloni. Shko të organo. Se më mëroj, të gjithë? Po së më latë më atë më atë. Prit, kemi që për të thënë Grita, mos të dërpreva unë? Unë mendoj tani që pasi dëgjuam të klasën e çuditshme. Jo shumë normale. E sigur të është që në ndodhë që gjithve që të takojmë unicitetë. Me gjitha të dy fjallë të vogla sa për të thënë që po themi në një gjë serioze në qofë sa audienca e pranonë. E pranoni? Mirë. Unë e di që keni ardhur këtu për të qeshur, në fakt, por dhe kjo që do t'ju them... Pa, të paru 5.000 lekësh, ja qishë, ta shirë. Kjo është for free, kjo është pa 5.000 lekësh. Po pra. Do ma javi turi kohë. Okej, vazhdoni, ha. Do mba qëtësi. Qëtësi, mirë. Mirë. Unë e falenderoj për ftesë dhe çantë dhe karakteret që ju prezentuat sigurisht nuk janë shumë largë jetës reale. Një gjë ndodh zakonisht, domethënë që shpesh të gjithë ata që nuk pranojnë të bëjnë shumë e gjejnë gabimin tek tjetri, e gjejnë gabimin tek ke sistemi, tek ajo që nuk funksionon. E sigurisht që ka shumë gjëra që nuk funksionojnë. Unë e di që shumë shpesh mund të na ndodhë gjithëve që të mendonim sikur të kishim lindur diku tjetër. Kishim lindur në Londër, në Paris, New York, etj.
Por mund mos kishim lindur në Shqipëri, ose do kishim lindur dot në vende tjera kaq të mira, por mund kishim lindur më keq se saq. Mund kishim lindur në vende më të varfra, në Afrikë, Burundi, në Sudanin e Jugut. Ka gjithmonë më mirë, ka gjithmonë më keq. Ka gjithmonë mirë, ka gjithmonë një më keq, dhe çështja është sa të aftë jemi ne që pasi jemi hedhur diku, të arrim të ndryshojmë jetën tonë për mirë. Shiko, okay, do ta votojmë PD-n, s'ka problem. Shiko, kina dua në duplex. Jo, nuk është çështja fare të votoni PD-n, se nuk është kjo. Fare nuk është fare çështja të votoni PD-n. Çështja është të tejalojmë siglat e partive politike, ti di ta bësh këtë, dhe di ti je dhe konstruktiv brenda në PD. Miqtë e mi, për çdo gjë merr bash në telefon, do Juli çfarë ka problem? Për çdo gjë me atë Un jam e bindur që do ta mbaj seriozitetin pavarësisht se ju doni të jeni jo konstruktiv, por shkatrues. Gjithsesi, miqtë e mi, një gjë është e vërtetë. Shumë mund shikojnë të tjerët dhe të mendojnë që as sikur tisha si ai, as sikur tisha si ajo, dhe mendojnë që momentet vështira të jetës ndonkush tjetër është më mirë. Por secili në këtë botë ka problemet e veta dhe s'do gjejmë dot asnjë njerëz të vetëm i cili nuk ka probleme sado lart qoftë. Është shumë e vërtetë nga ana tjetër që jeta nuk mund të jetë as një shumatore vetëm ditësh të lumtura, dhe as mund të jetë vetëm se një shumatore ditësh për të parë në të shkuarën sa keq na shkon etj etj. Një gjë është e vërtetë që njeriu progreson, vijon pikërisht sepse është i pakënaqur nga vetja, dhe pakënaqësia nuk është arsye për të qenë i trishtuar, por pakënaqësia është arsye për të qenë më të aftë, më të talentuar dhe për të përfituar nga aftësitë duke i dhënë vetes më shumë. Gjida, një të atë rëkjit dhe të fort, kjallë të mëmqura. Ullë Albano, jebi. Barua zonja Grida, za Kristo që panajia, shta se pe, zhura dhe sove lufta dhe pakja, tre kapituj. Za kinojë, te së ka votojnë të sa. Shiko. Kam të visomore, të atë e të bajnë,